Andrei Nikolaidis, një ndër shkrimtarët e rinj më premtues të Malit të Zi sipas The Economist. Lindur në 1974 në Sarajevo nga një familje malazezo-greke, shpërngulet në Ulqin, vendin e lindjes së babait në 1992-shin pas luftës etnike në Bosnjë. Mbështetës i flakt i pavarësisë së Malit të Zi dhe promotor i të drejtave të njerëzit dhe minoriteteve. Qëndrimet e tij analitike i kanë kushtuar kërcënime për jetën, editorialist i Monitor dhe i prestigjioses The Guardian. Në 2011-ën ka fituar çmimin e Bashkimit Evropian për letërsinë me librin Beer. Ju përshëndes nga Ulqini. Jam me një shkrimtar që ka lindur në Sarajevo, por që jeton në Ulqin, qytet me popullsi shqiptare. Që kur i pyesim, pasi kemi ardhur ta intervistojmë Andrej Nikolaidisin, na thon se ai është më i miri që kemi. Andrej Nikolaidis, faleminderit për praninë tuaj. Faleminderit për ftesën. When we were asking about Kur po pyesnim për vendin e intervistës, njerëzit na than: "Ah, Nikolaidis, ai është shkrimtari ynë më i mirë." Ndoshta sepse un jam i vetmi. Është e lehtë të jesh më i miri. Sigurisht që nuk jam i vetmi, ka shkrimtar të tjerë të mirë në Ulqin, por për disa arsye njerëzit tentojnë të më konsiderojnë më të mirin. Ju si e konsideroni veten? No, I'm not able to do that kind of rating. I don't actually believe Nuk jam i aftë të bëj këtë lloj vlerësimi, madje as nuk besoj të shkrimtar më të mirë. Është e pakrahasueshme. Së pari është e pakrahasueshme tani dhe kur je duke shkruar. Duhet të jesh i vetëdijshëm se në të ardhmen disa shkrimtar të së ardhmes do të konsiderojnë tërësisht të ndryshëm. Pra, zakonisht ndodh që ata nuk janë të vlerësuar në këtë kohë. Në një të ardhme mund të jenë më të mëdhenj. It usually happens that the ones who are like not appreciated ones in this time in some future time can be the big ones. True, the history tells a lot about that, but you are E vërtet, historia tregon shumë për këtë, por ju jeni fituesi i çmimit evropian për letërsinë në vitin 2011 për librin Beer. Si ishte eksperjenca? E mbani mend? How did you know about the fact that you won the prize? Do you remember the moment? Yes, I can remember that because the journalist from a daily newspaper called Po e mbaj mend, më telefonoi një gazetar nga një gazete përditshme dhe më kërkoi një koment. Në atë moment unë nuk e dija që isha fituesi. Edhe sot unë nuk e di se si e zbuluan dhe thash, "Okej, nuk mund të komentoj mbi këtë sepse kisha frikë se e njëjta gjë do të më ndodhte edhe mua siç i ndodhi Dobrica Kosić, një shkrimtar nacionalist i vjetër serb." The same thing will happen to me as happened to Dobrica Kosić, a Serbian. Dobrica Kosić is an old and a nationalist one, a Serbian writer. Njerëz nga një gazetë i thurën një rreng, e telefonuan dhe i thanë: "Urime, ju fituat një çmim Nobel." Dhe ai e pranoi dhe u dha atyre një intervistë. Tell him, "Okay, Dobrica, congratulations, you won a Nobel Prize." And he accepted that, you know, and started to give them a speech. A comment on how he felt about winning the Nobel Prize. Ha, ju menduat se ishte një loj? No, I knew it is possible. E dija që ishte e mundur sepse e dija që isha i listuar, por prapë se prapë përderisa nuk është zyrtare, nuk mund të komentosh. In Albania we published Beer the Sun. Në Shqipëri u publikua Vepra Beer. Së fundmi ju ishit në Tiranë për promovimin. E lexova librin dhe mu duk intrigues, stili po ashtu interesant, por partnerja juaj, me sa lexova nga kërkimi, nuk ishte aq e lumtur gjatë periudhës që e shkruat këtë libër. Of course it's not autobiographical one, you know. Even when it seems that Sigurisht, nuk është një libër autobiografik. Edhe kur duket se një lloj autobiografie është përfshirë, nuk është ashtu, sepse unë besoj se ne shkruajmë jo për të treguar të vërtetën për veten tonë, por ta fshehim atë. When it seems that Pra kur shohim se më në fund zbulojmë të vërtetën për veten tonë si shkrimtar në tekst. Unë kam bindjen se vërteta është e fshehur në mënyrë perfekte, veçanërisht në atë moment. Perfectly hidden, especially in that moment. Këtë përpiqeni të bëni, të fshihni të vërtetën? Unë nuk dua të tregoj të vërtetën për veten time në librat e mi. Sigurisht jo. Librat nuk janë për këtë, as intervistat nuk janë për këtë. Si, do me thënë intervistat nuk janë për të treguar të vërtetën? Jo për të zbuluar të vërtetën për veten tënde, sigurisht që jo. Po, për zbuluar se çfarë mendon, fenomenet, ida përditshme. Po, por unë mendoj se do të futesh personalisht, ja ty për të mbyllur veten. Jetojmë në një kohë ku çdo gjë personale bëhet publike dhe unë e urrej këtë. Unë dua privatësinë time, dua ta mbaj. Nuk dua që bota të futet në shtëpinë time, në dhomën time të gjumit e të tjerë. So you want the public to know only the writer,
Ju doni që publiku të njohë vetëm shkrimtarin, Andrej, që shkruan, jo personin që është prapa ti. Keni të drejt, këtë po përpiqem të them. Se janë dy persona të ndryshëm, ndryshojnë shumë, shkrimtari dhe Andrej si person? It's the same person, but we all are way too complex. Sigurisht është i njëjti njeri, por ne të gjithë jemi shumë kompleks, edhe kur dukemi si njerëz të zakonshëm, siç thon, edhe kur dukemi si njerëz të edukuar. Ne jemi shumë kompleks dhe asnjë nuk e di dhe ndoshta edhe ne vetë nuk e dim se çfarë është fshehur brenda nesh dhe e shkruara është një proces shngjyrosje e vetvetes. Kur shkruan gërmon brenda vetes tënde, gjen në disa ngjyra të thella disa gjëra që ndoshta nuk të pëlqejnë, por e shkruara jote varet nga ndershmëria jote për ta shkruar atë në letër. Kur je duke dhënë një intervistë, kur je duke shkruar në gazeta, nuk duhet ta bësh atë. Është tërësisht një gjë e ndryshme. Interesting. What is the Sun about? Interesante. Çfarë bën fjalë libri Bir? Është një histori dashurie dhe urrejtje. Është një histori për një njeri të shqetësuar. Dhe pse vendoset ta mbani protagonistin anonim? That's the good one. It is all of that what you said. It is also a story about fathership. Është gjithçka ju thot. Është gjithashtu edhe një histori rreth të qenurit baba. Është gjithashtu një histori rreth fesë me shumë referenca fetare, jo vetëm kristiane, por edhe islami, Kurani, me shumë misticizëm islamik. Është në një mënyrë një novele modës së vjetër eksistenciale, sepse unë besoj te shkrimtari austriak Thomas Bernhard, i cili thoshte se dikush duhet të shkruaj komedin si tragjedi dhe tragjedin si komedi. Let's say with a twist. Because I believe and an Austrian writer Thomas Bernhard taught me that one should write comedy as a tragedy and a tragedy as a comedy. Mm-hmm. And when you actually blur those lines between genres. Kur ju i ngatroni këto pjesë, ju mund të arrini diçka interesante. Është një libër me shumë humor të zi, le të themi një stil anglez humori. Në një mënyrë, humori e përcjell të gjitha të zi, të paktën kështu shpresoj. An English style humor, so in a way humor transcend all that blackness. At least I hope so. So how do you remember the time you wrote? Si e kujtoni kohën kur keni shkruar librin? Për sa kohë mbaruat? Actually I wrote it really quick in just 3 weeks. That was an explosive process. E shkrova shumë shpejt, në vetëm 3 javë. Ishte një proces shpërthyes dhe ishte shumë e vështirë, jo vetëm për mua, por edhe për familjen time. Mbi të gjitha gruan time, sepse ajo jetonte në të njëjtën shtëpi me mua në atë periudhë dhe ankohej se unë isha shumë i ngrysur. Ju nuk donit flisnit? No, I wanted, but she claims that in every single... Jo, unë doja, por ajo ankohej se në çdo fjali që i thoja kishte diçka të çuditshme dhe për të qeni sinqer deri në fund, nëse donit më besoni me qënë se ju tregova këto. Më tregua se po më gënjenit, kështu që nuk di ç'të bëj, më basë më duhet të ndërpres intervistën. I really thought that I'm gonna die. It was so hard experience for me. Me të vërtet mendova se do të vdisja. Ishte shumë eksperiencë e vështirë për mua, sigurisht që nuk vdiqa, vazhdova përpara. Fitova çmimin për këtë, por i thash vetes, "Okej, okay, nëse do të shkruash ndonjëherë një libër tjetër si ky, harroj apartamentin, dil jashtë nga shtëpia." Zgjidhje e rrezikshme. Më lini të pyes pak më shumë për librin. Fakti që ju nuk i vut një emër, një komsi personazhit kryesor, e bë sepse ai sipas jush mund të jetë boshnjak, serb, malazez, shqiptar. Mm-hmm. Character. Is it because he can be Bosnian, Serbian, Montenegrin, Albanian? Of course. I insist that's a universal story. Because I don't believe that a story is worth if it's not universal. Sigurisht, unë këm ngull se është histori universale, sepse nuk besoj se historia ja vlen kur nuk është universale. But it has to be... Sigurisht mund të shkruash rreth shqiptarve, eskimezve, por duhet të jetë një çështje universale që mund ta përdorësh mbi çdo person, çdo komsi dhe çdo grup fetar. Kjo ishte ideja. That was the idea behind it. Kjo ishte ideja e fshehur? There is that concept, that strange concept of Jacques Lacan. Sigurisht, ky ishte koncepti i çuditshëm i Jacques Lacan, psikoanalistit francez i quajtur Emri i Babait. Unë po luaja me atë koncept i cili është me të vërtetë i komplikuar dhe nuk jam i sigurt nëse e kam kuptuar drejt, por të paktën kam kuptuar disa gjëra drejt dhe po luaja me atë koncept, sepse ideja ishte emri që të vë babai yt të përshkruan ty. Concept because the idea is that the name which you get from your father defines you.
Pra duke konsideruar një marrëdhënie të çuditshme midis babait dhe birit. Tahvan, djali pa një emër dhe babai që nuk ia dha emrin e tij djalit, tregon shumë se sa e vështirë është kjo marrëdhënie. The father who didn't give his name to a son, that tells a lot about how difficult that relation is. Duke shpresuar të jeni ndershëm dhe sinqert, a keni pasur një marrëdhënie të tensionuar me babain tuaj në jetën reale? No, not at all. I have a wonderful relationship. Jo, as pak. Un kam një marrëdhënie të shkëlqyer me baban tim, i cili është shumë i dashur dhe mund të them baba liberal. Ai është shkrimtar gjithashtu. Disa herë mendoj se ai është një shkrimtar shumë herë më i mirë se sa un, por sigurisht ai nuk është kaq popullor sa jam un. Ne jemi si dy vëllezër ose edhe më mirë, si dy shok të ngushtë. Pra do t'ishte shumë e padrejt për mua të bëja një lloj referencë midis ati babai dhe babai tim. Babai juaj është me origjinë shqiptare apo greke? Si është historia pas mbi emrit tuaj, pak sa të komplikuar? Është tërsisht e ngatruar, më duhet të them. Për aq sa dim, familja Nikolaidis, të paktën gjyshi im, erdhi në Ulqin nga një vend i vogël në Shqipëri i quajtur zicisht afër Korçës. A kanë ardhur nga Greqia apo kanë lindur në atë vend, unë me të vërtet nuk e di. Edhe mund të jetë që unë të kemi lloj origjine shqiptare në familjen time. Unë nuk kam kërkuar shumë për këtë sepse në novelën time, Mimesis, kam shkruar një histori familjare. E përshtata në atë narracion dhe ishte e qartë për mua atëherë se çdo njeri është radikalisht i lirë të zgjedh identitetin e tij. Unë nuk besoj se çfarë ishte gjyshi im më përcakton mua në çdo kuptim. It was obvious for me back then that every single person is radically free in choosing his own identity. I don't really believe that what my grandfather was defines me in any sense, you know. So you may have some Albanian blood, let's say, but pra ju mund keni pak gjak shqiptari, le të themi, apo nuk është rëndësishme? Un mund të kem pak gjak grek, por prap është e parëndësishme. Po që për ndiheni? Bosnjak, Malazez? Yes, I'm Bosnian, I'm Montenegrin, I'm Jugoslav. Po, unë jam Bosnjak, unë Malazez, unë jam Jugoslav, sepse unë kam lindur në Jugoslavinë e Titos dhe kujtoja të shtetë me shumë dashuri dhe nostalgji. Në 1992 që një desh të iknit nga Sarajeva, ku nisi lufta, si e kujtoni ato momente? It was like in some kind of of course it was like a nightmare. It was like in some kind of fever all the time, you know. Things are blurred. Sigurisht ishte si një makth, ishte si një temperaturë gjithkohës. Gjërat janë të ngatruara, surreale. Nuk e di se çfarë po bën, çfarë duhet të bësh. Di thjesht që po përpiqesh të mbijetosh dhe në një pikë bëhet e mundur për ne të shkuara nga Sarajeva në Ulqin. My brother and I, we went first, after a few weeks. Vëllai im dhe unë ikëm në fillim, pas disa javësh mamaja dhe babai na u bashkuan dhe 10 vitet e para unë isha me të vërtet në shok. Për 3-4 vjet, unë besoja se do të ktheheshim prapa shumë shpejt. Palla ime shkoi në Beograd nga Sarajeva dhe ajo as nuk mori parat nga banka sepse ishte aq e bindur se do të kthehej prap për 2 javë. Took her money from the bank because she was so convinced that she'll be back in like 2 weeks, so no need to take her money. I can say now un mund të them tani se në Bosnjë nuk e dinim se çfarë po ndodhte në atë kohë. But why did you decide to... Po pse vendosit të vinit në Ulqin, të qëndronit këtu? And actually remain here. Yeah, obviously because Nikolaidis family is from Ulqin. We had a small family house. Vendosëm sepse familja Nikolaidis është nga Ulqini. Ne kemi një shtëpi të vogël familjare këtu. Ishte një zgjedhje logjike për ne të vinim këtu. First because I became a citizen of Montenegro in I believe 2008. Unë u bëra një qytetar i Malit të Zi në vitin 2008, pra për 16 vjet nuk kisha pasaportë malazeze. Jetoja këtu si refugjat. Në vitet e para merrnim ndihmë nga kryqi i kuq e të tjerë. Ishim shumë të varfër. No way I could study.
Unë mund të studioja, kishim frikë disa vite se të të na kthenin prapa në Bosnjë dhe pofshihesha. Refuzoja të shkoja jashtë Ulqinit. Njerëzit më njihnin. E dija që nuk do të më ndodhte asgjë e keqe në Ulqin, por po të shkoja në Podgoricë apo diku tjetër, çdo gjë mund të ndodhte. But if I go to Podgorica and somewhere else, anything can happen. Ajo ishte një periudhë me shumë frikë, shumë të panjohura dhe sigurisht kishim frikë nga gjërat e panjohura. Ju e bët një zgjedhje që është interesante për dikën në moshë të re me problemet që kishit ju i varfër, pa dokumenta identiteti, jetuat në një bibliotekë. Yes, of course. My brother, for instance, he went to Canada and he now lives in Canada. Po, sigurisht. Vëllai im për pak ishte në Kanada dhe ai tani jeton në Kanada. Pa dijenin time, ata më regjistruan për viza kanadeze dhe unë refuzova të shkoja sepse unë vendosa që doja të bëhesha një shkrimtar dhe e dija që mund të bëhesha shkrimtar në marzhet e gjuhës sime. E dija se asnjëherë nuk do të bëhesha shkrimtar në Kanada. Jo sepse është vendi çuditshëm, por sepse nuk është gjuha ime dhe qëndrova dhe mendoj se bëra mirë. So I stayed. I gambled. I stayed and I think I did well. Sigurisht, vëllai im bëri atë sepse nga perspektiva e tij ishte një vendim i mirë. That was good decision. The book that you wrote you read. Librat që lexuat gjatë atyre viteve ju ndihmuan për të nxjerrë në pafësitë e shkrimtarit, mendoni? Writer skills? Yes, of course. Po, sigurisht. Drejtori i librarisë atëherë ishte një njeri i mirë dhe ai më la t'ja merrja ato libra dhe shumë leximë atëherë. Mbase duhet të lexoj aq shumë edhe tani, gjë të cilën nuk e bëj. Which I don't really do because sepse shpërdoroni kohën duke dhënë intervistën. Jo, sepse shpërdoroj kohë duke pirë kafe dhe tymos. Well, you live in a Balkan country. Jeton në një vend ballkanik dhe duhet t'i përshtateni. Pse kjo zgjedhje të mos flasësh shqip edhe pse jeton në Ulqin? It's really strange because I'm obviously not that's obviously është vërtet e çuditshme. Mbase për distancën etnike me shqiptarët, sepse natyrisht qëndrimi im politik është pro shqiptar. Obviously my political stance is let's say pro Albanian. I was supporter of Kosovo independence etc. Isha mbështetës i pavarësisë së Kosovës e të tjerë. Besoj se ndodh sepse njerëzit në Ulqin janë shumë tolerant. Në jetën e përditshme kudo që shkoj, njerëzit më flasin me gjuhën time sepse më pëlqejnë, sepse nuk duan t'ja dinë sepse janë tolerant. Pra nuk më është dashur kur ta mësoj. Because they like me because they don't care because they are tolerant. Sigurisht, mund të shkoj të blej diçka në shqip, mund të kemi një bisedë të shkurtër në shqip. E kuptoj shqipen, por nuk jam përpjekur kurrë të formuloj diçka që mund të ishte një ide e komplikuar në shqip. Unë flas gjuhën time. Try to formulate something which would be like a complicated idea in Albanian language. I firmly stick to my own. Even English is actually a problem. Edhe anglishtja është problem për mua, sepse në një pikë kuptoj se zakonisht kam një mendim të ndryshëm në gjuhën time dhe në anglisht, sepse për vetë faktin se unë mund të mbaj qëndrim në diçka që mund ta flas në anglisht. As a matter of fact, I always stand for the single thing I am actually able to say in English. Interesting. But what do you think? Interesante. Çfarë mendoni për të drejtat e shqiptarëve në Maltëzi? A respektohen? It gets better during the time, but of course there is not such thing as enough of minority rights. Përmirësohet me kalimin e kohës, por sigurisht nuk është e mjaftueshme për të drejtat e minoriteteve. Gjithmonë mund të përmirësohen dhe duhet të përmirësohen. Shqiptarët ishin një faktor shumë i rëndësishëm në rifitimin e pavarësisë së Malit të Zi. Mendoj se partitë shqiptare kanë një marrëdhënie të mirë me qeverinë malazeze. Disa nga partitë shqiptare janë pjesë e qeverisë malazeze dhe unë besoj se në çdo të ardhme duhet të ketë një vend në qeverinë malazeze për shqiptarët. And I really believe that in every future Montenegrin government there has to be a place for Albanians. When it comes to kur vjen puna tek Ulqini, nuk jam i kënaqur nga politika e qeverisë. Mendoj se duhet të jetë shumë herë më mirë. Ulqini ishte faktor i rëndësishëm për turizmin malazez. Tani është Budva. Ekonomia e Ulqinit është gati e shkatruar dhe ne të gjithë duhet të bëjmë shumë më mirë. Ulqin's economy is pretty much devastated and we all have to do much better.
Po lexoja një nga artikujt e intervistave tuaja ku keni përmendur teorinë e René Girard, Mimetic Designer, një mendimtar francez i cili pretendon se ne si njerëz kemi një dëshirë të kopjojmë atë që bëjnë të tjerët, që bëjnë fqinjet. A ka një shpjegim kjo edhe për telashqet e Ballkanit, për luftrat, për situatat agresive? Is that, let's say, an explanation for the Balkans troubled wars and situations? Of course, it doesn't explain it all, but explains a lot. Because Girard, as you said, actually claims that a human person wants what... Sigurisht nuk e shpjegon të gjithën, por shpjegon shumë sepse Girard, siç e thatë edhe ju, pretendon se një njeri kërkon atë që tjetri e ka. Pra kjo na çon në një luftë permanente, të gjithë kundër të gjithëve, dhe ko pas kohe duhet të ndalojë. But in Balkans it's even more complicated than that. Në Ballkan është akoma shumë e komplikuar, sepse nëse e sheh historinë e afërt të ish Jugosllavisë, nuk ka ndryshime midis nesh. Ne natyrisht po jetojmë si një pjesë e një shteti të madh. Ne dashurohemi me njëri tjetrin dhe pastaj në një pikë e kuptojmë se ne urrejmë njëri tjetrin. Dhe do të ishte e ide e mirë ta vrisnim njëri tjetrin dhe të djegim shtëpitë, shkatrojmë ekonominë dhe të shohim se çdo të nxjerrim me këtë. That we actually hate each other, so we should so probably it would be a good idea to kill each other and bring down our houses, destroy our economy. Kjo është çmenduria e një kombi të tërë i rrëzuar në një vrim të thellë, të zezë, plot me çmenduri. Besoj se Freud ka një shpjegim të mirë për atë që ishte koncepti i tij i narcizmit, të ndryshimeve të vogla. Some deep dark hole filled with madness. I believe Freud has a good explanation for that with his concept of a narcissism of small differences. Ne urrejmë atë që është si ne, atë që është ashtu siç jemi ne, dhe këto diferenca të vogla u bën karburant për urrëtitjen etnike. More like ourselves, you know. Who is almost completely same as we are. And that small differences became a fuel of ethnic hatred. But why didn't we take this mimetic desire, let's say? Po pse nuk i morëm këto dëshira imituese, le të themi, nga europianët, i kopjonim ata, apo amerikanët, përkopjuam njëri tjetrin dhe kaluam këto vuajtje? Because Europeans, of course, they were having their own wars and they were bloody and let's not... Sepse europianët sigurisht kanë patur luftrat e tyre të përgjakshme. Të mos harrojmë që lufta e parë dhe e dytë botërore u kryesua nga forca imperialiste ose forcat e mëdha të Perëndimit, por ata zhvilluan sistemin politiko-ekonomik, i cili u lejoi atyre të jetonin të lirë dhe në paqe. Ne nuk e bëm atë. Ne mundohemi ta bëjmë atë, por tani ne nuk e kemi atë sistem në shtetet tona. Economical system which allow themselves to live freely and peacefully. We didn't do that. We are trying to do that. I certainly hope we will do that, but for now we don't have that system in our states. Andrej, what did you consider them? Çfarë konsideroni ju si kërcënimin më të madh për Ballkanasit? I believe we need another 20 or 30 years in complete peace, trying to develop a democracy. Unë besoj se na duhet një tjetër 20 ose 30 vjeçar në paqe të plot, të përpiqemi të zhvillojmë një demokraci e cila sigurisht nuk është zgjidhja perfekte, por është shumë më mirë se sa totalitarizmi që ne po jetojmë, dhe le të kopjojmë eksperiencat europiane, sepse çfarëdo që të ndodh për ne si kombe të vegjël, është më mirë ta ndajmë fatin ton me fuqitë e mëdha, sepse unë besoj se ne do të jemi më të sigurt në këtë gravitet. We will be safer in their gravitation. Mm-hmm. Let's put it that way. Some kind of tectonic shift. Një lloj zhvendosje tektonike midis fuqive mund të shkrepin si gjithmonë një luftë re ballkanike. Unë shpresoj se nuk do të ndodhë. Pra unë besoj për një moment se ajo që mund të jetë shumë e rrezikshme është që Rusia të bëhet një fuqi më e madhe se ç'është tani. Dangerous is that Russia becomes way more powerful than it is now. Mund të na hap telashe përsëri? Është nacionalizmi një kërcënim i madh sipas jush? Yes it is, but for now, at least for us in former Yugoslavia, we saw how devastating. Po,
është, por tani të paktën për ish Jugoslavin ne pam se sa shkatrue se ishte. Çfarë më shqetëson mua është se gjenerata e re jo vetëm që nuk është imune ndaj nacionalizmit, por janë edhe më shumë nacionalistë se ç'ishin prindërit e tyre më parë. Si e shpjegoni këtë? Është pa shpjegueshme. Është tërësisht irracionale dhe unë nuk mund ta shpjegoj këtë. Ndoshta dikush mundet, por unë nuk mund të gjeja një shpjegim për këtë fenomen. Nationalism, at least for what we have read and seen and learned. Nacionalizmi nga ajo që kemi parë, mësuar, lexuar nuk është gjenetik. Kështu që duhet vi nga diçka që e prodhojmë vetë, kjo shoqëri e prodhon. Yeah, it's a cultural thing also, because when you pump that story about national culture, excluding all other cultures, po është një çështje kulturore, është një çështje kulturore gjithashtu sepse kur e pompon një histori për kulturë kombëtare duke i përjashtuar të gjitha kulturat e tjera, veç se po i çon karburant motorit nacionalist. Besoj se kultura nuk ka kufi. Kultura është një organizëm që jeton gjithmonë në ndryshim konstant. Nuk mund t'i vësh kufi kulturës dhe të thuash kjo është malazeze, kjo është shqiptare, kjo është italiane. Of course, we have to stick to that concept of national cultures while we have our national states. Sigurisht, ne duhet të shkëputemi nga ky koncept i kulturave kombëtare kur kemi shtete kombe. Çdo përpjekje për të bërë një lloj eksorcizmi, le të themi. Shqiptarët ndikohen nga kultura malazeze, na çon drejt fashizmit dhe pam këtë në vitet 90. Pra unë them, pjesë e barabartë e rëndësishme e kulturës malazeze është kultura shqiptare, e cila sigurisht është shqiptare dhe unë nuk dua t'ia marr shqiptarëve. Por unë them, të dashur shqiptar, kultura juaj për mua si grek, malazez, shqiptar, bosnjak, europian apo çfarëdo, është njësoj rëndësishme si kultura ime, le të themi. Montenegrin, Albanian, Bosnian, European, whatever is equally important. Pra kultura juaj është gjithashtu e imja, dhe mendoj se kultura ime është gjithashtu e juaj, edhe ndoshta ju nuk doni ta pranoni, mbase ju nuk e ndani mendimin tim, por ky është këndvështrimi im për kulturën. Maybe you don't share my opinion, but that's my way, my view of. Talking about borders, the Balkans are very keen and they have started. Le të flasim për kufit. Ballkanasit janë shumë të afërt dhe kanë shumë vite përpara për procesin e integrimit, për të bërë pjesë e bashkimit evropian, si një familje e re e mundshme ku do të bëjmë pjesë. A është kjo rruga e duhur për vendet tona? Probably yes. I'm not completely satisfied with that because I'm not at all satisfied with economic system in West because I think that this kind of wild capitalism. Me shumë mundësi po. Nuk jam tërësisht i kënaqur sepse nuk jam as pak i kënaqur me sistemin ekonomik në perëndim, sepse mendoj se ky lloj kapitalizmi i egër do të sjellë katastrofë tek shtetet perëndimore, sepse jam shumë i lidhur me sistemin e vjetër të shteteve sociale si këndvështrimi social-demokrat, një lloj kapitalizmi social-demokrat. Social, like some kind of social democratic take on capitalism. You know, even Lenin knew that only a capitalistic way of production is sufficient enough to produce that much wealth. Nëse vetëm masa e prodhimit kapitalist është e mjaftueshme për të prodhuar, atëherë ju mund të shpërndani dhe të keni shtetin tuaj të ndershëm. Nëse nuk prodhon mjaftueshëm, do të jemi të gjithë të varfër. We will all be poor. It's clear. I mean, look at North Korea for instance. So that's not the solution. Është e qartë. Shikoni Korenë e Veriut për një moment. Pra kjo nuk është një zgjidhje. Edhe pse nuk jam i kënaqur me këtë lloj kapitalizmi, unë besoj vërtet se NATO dhe integrimi evropian është rruga më e mirë. I really think that EU should do it better. I mean for unë vërtet mendoj se bëhe, duhet ta bëj më mirë. Nuk është vetëm interesi ynë i malit të zi dhe Shqipërisë të bëhet pjesë e BE-s, por është gjithashtu edhe interesi BE-s, sepse le ta pranojmë. BE midis të tjerave është një perandori. Është një perandori me tendencën për t'u zgjeruar në kufirin e saj. Pra, ne sigurisht do të bëhemi pjesë e BE-s dhe BE si një perandori do të jetë më e gjerë. So we will of course become the part of the EU and EU as an empire will be larger. Okay. Deri këtu në rregull. Nëse është kështu, nuk do të ishte më mirë që Shqipëria dhe Mali i Zi të bëheshin pjesë sa më shpejt e BE-s? Parts if Albania and Montenegro sooner become member of EU. Më mirë shpejt se sa vonë, sepse ne do të shtypim influencën ruse në Malin e Zi. Unë nuk e kam këtë problem, por është një problem i madh për ne. Letrim pak më shumë këtu sepse dua të kuptoj rolin e Bashkimit Evropian në vendosjen e demokracisë funksionale në vendet tona.
stay a little bit more here because I want to understand the EU. Duhet them, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit organizuar, të kemi politikan të besueshëm. A mund në ndimoj bashkimi Europian për këtë, apo dhe ata e ka një problem të tjil? Accountable politicians, can they help us on this or they are part of, they have these problems among themselves? It's complicated and so I'm afraid that the answer is yes and no. If you look at Bulgaria, at the moment they become part of the EU. Është shumë e komplikuar dhe kam frikë se përgjigja nuk është po ose jo. Nëse shikon Bulgarinë në momentin që u bë pjesë e BE-s, ekonomia dhe demokracia e tyre u bë edhe më keq se e jona dhe prap ata u bën pjesë e BE-s, sepse ishte vendim politik, ishte e rëndësishme t'i pranonin brenda BE-s. Duhet të jemi të ndërgjeshëm se korrupsioni është problemi madh vetë për BE-n. Sipas Komisionit Europian, 130 miliard euro vlen te korrupsioni në institutet europiane në vitin 2013. Euros was worth corruption in European institution in 2013. Look, that's big corruption. Let's they, face it. They don't have much. Do mëson ata na kanë mësuar dhe neve? I mean, of course, they have that concept of sigurisht ata e kanë konceptin e sundimit të ligjit dhe duhet të praktikohet. Është më mirë se ky koncepti që po zhvillojmë ne. Ti je miku im, do t'jap miliona ty, dhe ai që është shoku yt, do t'jap miliona edhe atij. Nuk ecën në këtë mënyrë, nuk ka të ardhme me këtë koncept. I will give million to you and he's your friend, I will give another million to him. It don't work that way. I mean, no future with that concept. What is the level of corruption? Sa është niveli korrupsionit në Malë të Zi? I guess significant. Of course, I guess significant. I can't really put my finger on somebody or something because I'm not in a journalist investigator. Besoj se do me thënës, sigurisht. Sigurisht nuk mund të vë gishtin tek diçka apo dikush sepse nuk jam gazetar investigativ, por është e dukshme se kemi një problem me korrupsionin dhe është e dukshme që na duhet, le të themi, një demokraci më e fortë. You know, every society has its own specifics and a specific of Montenegrin society is that problemi me Malin e Zi është se çdo shoqëri ka të veçantat e veta, dhe veçanta e shoqërisë malazeze është që ne kemi një qeveri me të cilën unë nuk jam i kënaqur as pak, por ne kemi një opozitë e cila është e tëmërshme. Kur në jetën time nuk do të votoja për ta. Edhe nëse partia në pushtet do të shkatronte Malin e Zi, unë nuk do të votoja kur për ta, sepse ideologjikisht, kulturalisht dhe në një sens civilizimi ata janë të papranueshëm për mua, sepse partia më e madhe opozitare ideologjikisht është çetnike. Sense of civilization, they are unacceptable for me because the major opposition party, their ideology is Chetniks. Chetniks were. Chetnikët ishin nacionalistët serb gjatë luftës së dytë botërore. Ata bën shumë krime në ish Jugosllavinë, veçanërisht në Bosnjë. Ata vranë shumë pjesëtar të familjes sime dhe unë po them se asnjëherë në jetën time nuk do të mbështesja atë opozitë. Never in my life I will support that opposition. In one of your interviews you said that në një nga intervistat tuaja keni thënë se qeveritë janë si të brendshmet. Mendoj se ju keni veshur të brendshme për një kohë gjatë? Yes and that po, kjo është qartësisht një problem, por there is always po pse e thoni këtë? Pse e konsideroni qeverinë si të brendshme? Because if you don't change underwear too often it starts to stink. It's obvious. And I think that the main task of the Montenegrin political system and or let's say Montenegrin elite. Sepse nëse nuk i ndron të brendshmet, shpesh fillon dhe mban erë. Është e qartë, mendoj se synimi kryesor i Malit të Zi dhe sistemit politik, le të themi, elita e Malit të Zi është se si të gjejë një mënyrë për të ndryshuar gjërat, si të gjejë mënyrat për të ndryshuar elitat, për të bërë sistemin demokratik funksional. If the government doesn't work good enough, if the opposition is unacceptable, we probably need another opposition. So it would be like a third path. Ne ndoshta kemi nevojë për një rrugë të tretë. Nëse qeveria nuk performon siç duhet, nëse opozita është e papranueshme, atëherë ndoshta na duhet një opozitë tjetër. Do të jetë si një rrugë e tretë dhe unë vërtet shikoj një hapësirë për këtë, sepse po të flasim ekonomikisht njësoj. Politika e tyre është kapitalizmi pa alternativë. I really believe that some kind of pra unë besoj se një lloj opozite tjetër, le të themi e ndërgjeshme kombëtarisht, të mbroj pavarësinë e Malit të Zi, të mbroj vlerat europiane dhe integrimin në NATO, realisht mund të ishte një ofertë shumë e mirë. Firm in defending European values and EU and NATO integrations could really be a good offer, you know.
Mund përfshiheni ju në këtë opozit? Ja, unë kam qenë i përfshirë në politik për 4 vjet. Kam punuar si këshilltar ekonomie, e cila nuk është strikt politike, por prap se prap, i kryetarit të parlamentit të Malit të Zi. A i është me të vërtet i aft në politik. Kam besimin se a i ka një të ardhme në skenën politike, gjithashtu besoj se a i mund të jetë një prej liderve të ati bloku të tret. Të presim e të shohim. I believe he has a future on political scene. I even believe that he can be one of the leaders of that third block. But let's wait and let's see. Why did you resign? Because I was sick of politics. You know, because I realized that. Sepse ma shpifi politika. Sepse kuptova se nuk mund të ndryshoja asgjë me të vërtetë. Kur e thoni ju këtë, si mund ta bëj dikush që nuk i ka aftësitë tua? Çfarë po bëni ju? Po i dorëzoheni idesë se nuk e dilni dot? No, I will be a critical intellectual. I will write. Jo, unë do të jem një kritik intelektual, do të shkruaj, do të bëj atë që bëj më mirë, sepse në politik unë kuptova që është një lojë që gjithmonë do të jem humbësi. Nuk është një lojë për mua. Pse nuk dini të luani? No, I don't know how to play it. Jo, unë nuk di ta luaj dhe jam naiv. Është njësoj si pokeri. Thonë se kur shkon në tavolinën e pokerit dhe nuk sheh ndonjë qullac, atëherë je ti qullaci. Ky është pozicioni im në politik. Poker table and you don't see a sucker, that means that you're a sucker. That was my position in politics, you know. There is a perception that gjithashtu thonë se të hysh në politikën e Ballkanit duhet bëhesh pis. Morët në një ofertë për të bërë pis? Offer to get dirty while you were sort of involved? Actually not. No. Të them të drejtën, jo. Nuk mund të them se isha i vendosur. Nuk thash jo dhe nuk thash po sepse nuk mora ofertë. I didn't say no and I didn't say and I didn't say yes because nobody really never offered me anything. So maybe that's just a perception, but we have to see and have more opinions on that. But meanwhile, you are not a stranger or afraid of controversy. Do shta është një perceptim, por duhet shojmë të marim më shumë opinione për këtë, ndërkohë që ju jeni një nga ata që nuk i trëmbet polemikave. I thoni opinionet tuaja në publik dhe keni pasur të lashe ligjore, si për shumull me rastin e Kosturicës dhe influencen e ti tek Milošević në regjimin e ti dhe përbërjen e artit. Çfarë ishte, si pas mendimi tuaj, ajo polemik? Seancat e gjyqeve, pagesa e gjobës? Yes, of course. I believe 2004 I wrote an article about. Po, sigurisht. Besoj se në vitin 2004 shkruajta një artikull për Emir Kosturicën, për monitorin javor të Malit të Zi dhe pasaj ai më paditi dhe ai gjyq vazhdoi për më shumë se 10 vjet dhe në një mënyrë nuk ka mbaruar akoma, sepse na duhet ta bëjmë sërish nga e para të gjithin. Në një pikë u duk sikur ai fitoi, por pasaj unë depozitova një ankesë te gjykata supreme dhe gjykata vendosi në favorin tim. Kështu që do të shohim se çdo të ndodhë më vonë. The Supreme Court ruled in my favor. So we'll see what happened next. Po e ndiqni çështjen tani? No, not at all because I don't have any interest because from the first moment I know I was right. Jo, as pak sepse nuk kam asnjë interes, sepse e dija që në fillim që kisha të drejtë. Cili është mendimi juaj? Për çfarë i fajsoni realisht Kosturicën? I blame him for taking Milošević side during the Bosnian War. Look, both Kusturica and I, we are from Sarajevo. E fajsoj për mbajtjen e anës së Miloševićit gjatë luftës në Bosnjë. Kosturica dhe unë jemi nga Sarajeva. Kur dikush po bombardon qytetin tënd, atëherë dikush po e ndan në pjesë vendin, Bosnjën. Making ethnic cleansing in Bosnia. When somebody is committing genocide in. Kur dikush po bën spastrim etnik në Bosnjë, kur dikush po kryen genocid në Srebrenicë, ti nuk e mbështet atë. Është gjëja më e kuptueshme në botë dhe ai e bëri. A kishte ai një zgjidhje tjetër? E bëri sepse donte apo sepse ishte në presion? Of course he had a choice. He was a great well-known. Sigurisht që kishte zgjidhje. Ai ishte drejtori i madh i mirënjohur në botë. Ai kishte të gjitha zgjidhjet që donte të kishte, por ai zgjodhi të mbështeste Miloševićin. To support Milošević. And I don't really want to understand his reasons. Unë nuk dua vërtet t'i kuptoj arsyet e tij. Unë nuk dua t'ja di për to, sepse është kaq vendimi i shpifur saqë nuk dua të mendoj se çfarë e dërgoi atë te ky lloj vendimi. Want to think about what brought him to that kind of effect. Public opinion. Opinioni publik ju mbështeti ju apo Kosturicën? In Montenegro and in
Okay, let's say Montenegro was... Mali i Zi ishte i ndarë 50-50. Serbia ishte me Kosturicën dhe Bosnia me Kroacin ishin me mua. Dhe si paguat gjobën? Sepse njerëzit nga Bosnia më dërguan para dhe thanë, në regull, jepi ati parat e ti. They were artists. Artists? Yes, artists. And not only from Bosnia, even from Serbia, from Croatia. They thought... Po artist, dhe jo vetëm nga Bosnia, por edhe nga Serbia, nga Kroacia. Ata menduan se bëra një gjë të mirë. Ata ndanin mendimin tim për atë dhe donin t'i dërgonin ati një mesazh se parat nuk janë zgjidhja për atë problem. Është më e thellë. Ai po drejtonte propagandën e Miloševićit dhe në luftën Jugoslave nuk mund të bëhet. Simply can't be erased, you know. Have you ever received I was reading about a phone... Po lexoja për kërcënimin me telefon gjatë një emisioni radio. A keni marrë kërcënime me vdekje për opinionet tuaja? Yes, I wrote an article about Herzegovina. I was furious because they were... Po, kur shkrova një artikull për Herzegovinën, isha i natosur sepse gjatë një ndeshje Atropol publiku po bërtiste që duhej të vrisnin kroatët e të tjerë. And I reacted and said that's unacceptable, it's a shame. Kjo ishte si një orgji nacionaliste dhe unë reagova dhe thash se është e papranueshme. Është një turp, veçanërisht nga ana jonë, e Mali të Zi dhe veçanërisht nga ana e Hercegovinës. Njerëzit nga Hercegovina ishin shumë të përfshirë në sulmin e Dubrovnikut. Nëse sillesh kështu, duhet të pranosh se je gabim. Duhet të kërkosh falje për nacionalizmin tënd, jo ta zhvillosh nacionalizmin 50 vjet më vonë. Pas atij artikulli pata shumë probleme me shumë njerëz nga Hercegovina dhe qeveria lokale kërkoi publikisht të ndiqesha penalisht e të tjerë të tjerë. Dhe dikush gjatë një emisioni në radio, në një studio që ishte në Podgoricë, telefonoi nga Hercegovina dhe më tha se do të më takonte ndonjëherë përballë, do të më vriste. Did you take that threat? E morët seriozisht atë kërcënim? Keni frikë? Jo, sigurisht. Jetoni me frikën se diçka mund t'ju ndodh? Jo, kurrë nuk kam jetuar me frikë. Kam jetuar me frikë në vitin 1996, nga 1992 në 1996, dhe në vitin 1997 jetoja me frikë. Pastaj diçka më ndodhi. Kuptova se nëse jeton jetën tënde me frikë, atëherë jeta jote është e pavlerë. Është shpërdoruar. Është shpërdoruar dhe pas asaj unë vendosa se do të thoja gjithçka publikisht, çfarë kam për të thënë. Do you ever think of Keni ndonjë mendim për vdekjen? All the time. Gjithkohës, prandaj shkruaj. Çfarë mendon për të? First of all, I'm not afraid of it. Së pari nuk kam frikë prej saj. Së dyti, më vjen keq që nuk do të jemi aftë të shkruaj për shtypet e mia. Down my impressions on my own that. Well, we don't know what happens there, but apparently nuk e dim ç'ndodh më pas. Ndoshta nuk do jesh më i aftë të shkruash, por ju nuk jeni i frikësuar se kur do vi, si të vi? No, not at all, because we have... Jo, as pak, sepse ne kemi gjithë jetën për të përgatitur veten për të vdekur. A i keni patur në njëherë problemet e eksistencializmit? Oh, yes, of course. Po, sigurisht. Qëpar po bëj, si po e bëj, a është e mërzitshme për ju? How am I doing it? Of course it's What is life boring to you? It's my temperament. No, jo, nuk është sepse gjej frymëzim për shkrimet e mia për këtë lloj eksistencializmi. Unë i dua neurozat e mia, janë produktive, janë forcë produktive për mua. Pa to nuk e di ç'do të bëj me jetën time. They're productive force for me. Without them I don't know what I would do in my life. Pra kjo lloj lufte eksistenciale, kjo lloj lufte me veten tënde është diçka që nuk e vë dot në funksion pa qenë shkrimtar. I can't function without as a writer. There is another episode I wanted your opinion on when you said. Ka një tjetër rast ku dua opinionin tuaj për atë çfarë keni shkruar kur Boris Tadić ishte në vizitë në Banja Luka dhe u shprehet se po të qullohej dhe të vritej, do të ishte më mirë për stabilizimin. Said that if they were shot, if they were killed, that would be a step forward for civilization. Yeah. Aren't you a little bit too aggressive with that? Nuk jeni pak agresiv, sepse fajsoni kusturicën që kam mbështetur dikë që ka vrarë. Në një farë mënyre, poftoni dikë që të vrasë dikë tjetër. Inviting someone to kill someone, no? No, not at all. That was sarcasm. You have to know the back of that story. During that ceremony... Jo, as pak, ajo ishte sarkazm. Duhet të dini historinë asaj historie, gjatë asaj ceremonie në Dukshëm disa armë u gjendën në atë qendër sportive ku ceremonia po mbahej dhe pastaj propaganda serbe filloi të flasë. Serbian propaganda started a spin. They started talk about terrorists from Iran.
Ata filluan të flasin për terroristët e Iranit, ata folën për terroristët e Selafit dhe ishte e dukshme që posynonin disa grupe terroristësh islamik dhe pastaj doli se nuk ishte ndonjë grup islamik terrorist. Then it turned out that there was no Islamic terroristic plot, there was no terroristic plot at all. Nuk ishin grupe terroriste as pak, por punojësi asaj qendre sportive po i mbante armët e tij të blera apo të vjedhura gjatë luftës së Bosnjës në atë vend dhe ai erdhi dhe tha që armët janë të mia. Nuk e kuptoj çfarë problemi ka këtu. Place, so guy just came and said, okay, that's my arms. I don't see what's problem in. So I was really sarcastic with that with that remark. Pra kjo ishte vërtet sarkazm dhe sigurisht unë e di që do të jetë diçka si për shembull, kjo do të më ndodhë mua, por kur jemi duke folur për Republikën Serbe, po flasim për etni e cila gjendet në spastrimin etnik. Kjo është pjesë e entitetit në Srebrenicë. Which is founded on ethnic cleansing. That is a part of that entity is Srebrenica. Në Srebrenicë është krijuar një genocid. Unë e shoh si të papranueshme moralisht për Srebrenicën të jetë pjesë e Republikës Serbe dhe Republika Serbe të jetë entitet në Bosnjë. Unë qëndroj fort për një Bosnjë sovrane dhe të bashkuar. Ky është pozicioni im politik, e di që disa njerëz më urrejnë për këtë, por ky është pozicioni im, siç e thash. For the united and sovereign Bosnia. And that's my political position. I know some people hate me for that, but that's my position, as I said. Are your stories that you write in your books rooted? A janë të rënjohura në historinë e Ballkanit librat që ju shkruani? I believe yes. Besoj se po. Unë i vendosa ato ndoshta në një perspektivë të çuditshme, ndoshta në një filtr të çuditshëm, por përsëri ato janë shumë lokale. Jepni një qasje pak sa Dostojevski, le të themi. Ato janë lokale. Unë jam një djalë lokal, jam një djalë hoteli. Në sa gjuhë është përkthyer vepra bir? Më duket se 12-13 gjuhë. Dhe e thoni kështu në mënyrë modeste, 12-13. Jeni lumtur për këtë, jeni famshëm ndërkombëtarisht. I'm not internationally famous. I mean, you have to like. Un jam shumë i lumtur. Un nuk jam i famshëm ndërkombëtarisht. Duhet të jesh shumë më shumë i famshëm se sa jam unë ta quash veten të tillë, por un asnjëherë nuk kam menduar se do të përkthehej libri në asnjë gjuhë, sepse për shumë vite kam qenë një viktimë. Gjërat qartësisht ndryshuan për mua dhe është shumë herë më mirë kështu. Not a single one. Because for lots of years I was an underdog, and things obviously changed for me, and it is way better this way, I can tell you. What are you writing actually? I'm writing let's say cultural theory book. Po shkruaj një libër me teori kulturore quajtur E majta melankolike. Po përgatis veten të filloj novelën time të re, të cilën shpresoj se do ta mbaroj ndonjë ditë nga viti tjetër. Tashmë e dini historinë, e keni menduar, vetëm duhet ta shkruani. Po, por e kam tërësisht në kokën time, vetëm duhet ta nxjerr. You have this new technique that rarely is seen. Këtë teknikën e re që nuk është parë më parë të publikuarit të fonogrameve të librit që ndoshta është interesante për personin që po e lexon dhe të dëgjojë njëkohësisht muzikën që ju sugjeroni në fund të librit. Si ju erdhi ide? Music is a very important part of my life. For years, even for decades, I was listening to music for like. Muzika ka qenë pjesë e rëndësishme e jetës sime. Për vite dhe dekada dëgjoja muzikë 15, 16 ose 20 orë në ditë. Madje edhe flija me muzikën e ndezur derisa u martova, sepse gruaja ime nuk e vlerësoi shumë zakonin tim, kështu që e fika, por atëherë zhvillova sekretin tim të shtrihesha me kufje. My secret way to lay down with headphones on, you know. So music is very important to me and I always thought it would be nice. Pra muzika është shumë e rëndësishme për mua dhe unë gjithmonë kam menduar se do të jetë e këndshme të ketë një lloj fonogrami për novelat sepse muzika nënvizon tregimin në një mënyrë të këndshme dhe mendoja se nëse mund të bëjmë të njëjtën gjë për letërsinë. Maybe it can do the same for literature. I'm not sure but I tried. I tried to suggest. Nuk jam i sigurt, por e provova. Provova të sugjeroj një listë muzike. Lexuesi duhet ndoshta ta dëgjojë gjatë kohës që ai apo ajo po lexon. Nëse do të sugjeroje një muzikë për intervistën tonë, cila do të ishte? It would be a Japanese because it is so windy, it is. Do të ishte japoneze sepse është më flland. Është e ftohtë edhe pse është kovere. Do të sugjeroja një band post rock japonez dhe është albumi Hymn to the Immortal End, e cila është e bukur. And its album Hymn of the Immortal Wind, which is
Ju falenderoj shumë për interesin. Faleminderit shumë.